Grande. Hej, më falë se kështu ishë ku krejta që përshëjojnë leqenin e batlavës këtu, kë kemi arë pikërisht në vikend, ku në këtë kohë mundemi me i pa më së shumë dy qytetarët që vinë me shiju këtë vend gjatë kohës e verës. E ne përdojmë e pa se si përkallojnë ata një ditë këtu. A vjen shpesh në liçenin e Batllavës? Çdo fundjo. Pse vini kaq shpesh? Vesh për qef këto vetëm ulo. Me kanë mas shumë të vini? Me vëllo me gjolë të migjës. Qka bëni mas shumë të tu përveç që loheni për shambull? Po, pregadit të më është jemë kështë të skora kështë. A i keni marë sot me vete? Jo, së dje se në mungën. Vëllo, i vina kur kim kohën e lira, dhe në? Tu po vinë për vizitojmë. Pse ju pëlqen më ardhë ma shumë? Po ty përna pëlqen së është vend i bukur, edhe kemë vend të unë i së ngatë, edhe vina e kalujmë, për shimë edhe atje shkojnë në dedi, po atje ma të përvina ma shpesh. Këtu përbesoj plus edhe keni ma lirë, më shpimet nuk keni nevoj me shpenzu shumë. Po dhe shpimet ma të lira po dhe mirë është, pas tërtia e këtës janë hale e bashkë. Nivellë është pesaj që ka më bëhë të mirë nështi. A vini ma shumë me familja apo me shoqni? Po i vallahi në dyjat, herë me shoqni e me familje. Cila ma mirë? Vallahi, ja me familje e kje dhe mund këna si ashtë ma si i me të familje, zë me shoqni normal, kalem mirë njëri. I e ma i lirë ma të natë. A vini shpesh të këtu të liqeni i Batllavës? Ka një herë në vetë. Vi me shumë dëshirë, po qështë e mundësit edhe koha. Po të shumë do të thë që i duhe përgadit misrin, a përgadit veç për familjen, a afrohen edhe tjertë këto, që me blejë ose diçka tjetër? Jo, vetëm për familje. Sa e të vini, a merën e me misër? Misër dhe zona tjera kemi me vete, po... Në më thonë, si mas radhës, përgadisim nga njerë misën, nga njerë zona tjera, mishë, pas taj vjerë me radhë, qofte që bapa. Qëka ju përqenë mas shumë të këto të Batllava? Noti, ne vimë më në tua dhe gjuajmë dhe peshë nga pak, po ma shumë për natë. Sa në dole për ujet, a vini shpesh më në tukë të në Batllavë? Po vekoj shike, po po tukë në me i felë. Qysh bre? Në hëvec tukë të asë në taj fatë mjë. Qësa ko? Që një gjashtë mujtët. Jësë kam përvoj shumë, po e duhe në të në shumë, se i pasër. I kuj shike, u kri për falë. E jo rej shëndet, ha? Gjithat mira, sukses. Po zakonesh kër kemë kohë, vim se unë e punaj gracive, që marë përpushime, ma shumë për thëmi e marë të ashtë. Mi ka lu disa bërë. Qëka ju përqenë ma shumë të këto? Po të përqenë se është dhe njenë. Unë e pejti fshatë e të gërdasëm, Batllavën e kam më gashi, kërëm gjithë e marë se thëmi e gjithë. Tu kemi kalu gjithë përshime dhe tash. Tash punëm edhe atë në kuratësi, tash ma shumë i kemë atje. Do në përshime të kalujem atje. Po më duke ti një gati me hinu i qëtash, apo? Po, po, po që. Si për ju duke tu i, këto është i pasër? Po duke të edhe veskin, që me fulë nga heqë. Se duke, se nuk është qash i pasht, ju. Po ashtë do një prapër neve dhe që shumë duke në tu atje. Po mëre, po me gjithë shysh. A vini shpesh të liçeni i Batllavës? Jo, sot është hera por që erdha sot. Qysh për ju duket për herë të parë? Shumë mirë, dhe koha ka mëjtë e mirë. Veç ujë pak i ftoftë, nuk mujta me i mulla. A keni përdor anijen të pakten? Po, qëtarsh para 15 minuta vë këthim për anijes, shumë kalu mirë. A po ka shumë vizitore dhe turist që po vinë edhe për përdorin anijen? Ko ka pak, po. Ma shumë përshkojnë e përshqipni se
të bërë lag, të përshejë vetë, bërë lag për qesën se marën, do të vetë na me marën me citë në pasase, me gjuhe, do të marën, do se marën, për do të vetë, ta na a i skopë se rënë këtë. A po ka ankesa për tyre? Ankesa, po ka pak po, ka pak po. E ujë, na kemi të pasër? Edhe ujë, ujë, bëllë, mo, në thasë se po që përshejë vetë. Po për qëtu ku po e shojmë nuk përdo këtë që është i papastër. Jo, këto maj pasë, moske, është maj së është i mirë. Sa është thellësia ujët këtë në Batllavë? Këtu ka mesi, është 15 metra. Ka mesi, është. A është rëzik me në tu? Rëzik a si dinë natë, atë nuk e ka rëzik, a si dinë natë po, dhe ka rëzik se mund të mundit me nëjë kanë kasha, nëjë dore, se me si ka kumë ata ato, pa ise ato, mundet mundit shumë ka laj, qështë. Për pës punës që e kene këto ashen edhe jo ujen edhe Batllavën për gjësi? Po, po. A vini me familje? Vini ka pak, po ja shumë, mune ma shumë vetëm vetë, se s'ka ne qef më artë farë, se është e uteja i pasën farë, nuk vini. Një prej aktiviteteve të preferuara për turistët që vinë këtu në liçenin e Batllavës është edhe lëvizja me bark, e ne nuk mund të pa provu sot këtë bashk, e me kaq po përfundojmë ditën për sot.